Yeah. Delight. Ushtari Krishtit. Hu, hu. Jam ushtari Krishtit e kam unë një mision të shpërndaj ungjillin ashtu siç Bibla më mëson. Duhet jam i fort, ndaj stërvitem unë çdo ditë, duhet jam i përgatitur. Në nga mbreti unë ka frikë, asgjë tjetër s'më frikson, asgjë tjetër s'më ndalon, se jam ushtari mbretit që është mbi fron. Jetën e kam dhënë, e kam dorëzuar tek ai, sepse po më rezervon një vend në mbretërinë e tij. E kam ruajtur fjalën e tij në zemrën time të mos gaboj. Jam i gatshëm në çdo moment të luftoj, jam i qartë me një qëllim edhe motiv, të mbroj jetën nga i ligu, se me Zotin unë jam trim, eksperiencë, kam konfidencë, pa Jezusin s'ka ekzistencë. Me këtë tim, këtë stil, besoj unë në ungjill, me realitet vërtet, Jezusi është mbret, ai është alfa omega, ai që krijon qiej. Do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi, do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi. Shtëpinë time, yeah, ka hyrë gëzimi, ka hyrë paqja, shpresa, lumturia dhe shpëtimi me gjithë qenien time. Filloj edhe këndoj, e kam nisur rrugën edhe jo nuk do ndaloj. Ka të do vrapoj, garën unë ta fitoj. E kam vendosur, ushtari ti jam, në luftë të shkoj dhe vazhdoj dhe vazhdoj dhe vazhdoj. Jo, jo, nuk do ndaloj, qa du qa boj, të vërtetën, të vërtetën. Për Jezusin unë këndoj, jeta ime është një shëm. Jo se shëmbët nuk kam frikë, kam besim të plot tek Zoti. I them errësirës sik, mos ki frikë, se trimat e vërtet jashtë këmbit besimit janë ata që luten për jetë. Kam mbretin më të fuqishëm, kam Zotin e krijimit, jam ushtar i denjë që në ditët e fillimit. Jam radikal në ca aspekte, jo të tundem nuk kam frikë, jam fuqishëm në Zotin dhe i them errësirës sik. Jam i stërvitur çdo situatë t'ia dal, të ngri emrin e Zotit lart të shkëmbi që mban një mal. Zoti është streha ime, është kështjella ime, është fortesa më e lartë që mban të sigurt jetën time. Mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi, do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi. Do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi, do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi. Do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi, do mbahem fort tek dore time, sigurisht do hap jetoj, eci në rrugën e ngushtë, asgjë nuk mund të më rrëzoj, përkrah tij jetoj, jam ushtar mbretërinë e tij, do jem besnik deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi, do jem besnik deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi. Deri ditën që do vi, do jem besnik deri ditën që do vi.